O, sa gjynah më vjen, është thyer keq fare, ë? Po kështu jeni ju vajzat sot. Thyeni e s'ju plas fare se ç'ndodh më pas. Po të betoj, mu kishte faji. A, mo, se kështu thoni gjitha më burë, si ishte faji im, jo po faji ati, faji im, kështu thoni gjitha, gjithmonë faji jetim ngelet. Po të betohem sa u hap dera ra. E hodhe nga makina? Por era vet, po them tani. Ke vra një njeri dhe ma thu kështu si pa të keq? O idiot, telefoni më është thyer, po them ra nga makina, qa njeriu thua? Ua, njeriu thot, na tromaksi ty. Për një orë ke këtu. Mirë pafshim. One hour later. Tarararam! Telefonin e keni gati. I dashuri kur u ndava më thoshte një gjë që thyet nuk ngjitet më. Ne kemi zgjidhje për çdo problem, qoftë thyerje, qoftë dëgjim, do të thënë çdo lloj problemi të mundshëm. Kështu që silli i herë. Të dashurin? Telefonin e dashurit. Ah, era drejt më kujtova se dashurin. Hajde, mirë pafshim.